Antari, këshillitar të prokurorisë Bojar Sheshi ka kallësuar në prokurorinë e kryeqytetit autoritetin për informimin mbi dokumentet e sigurimit të shtetit. Në kallëzimin e siguruar nga raport revizion rezulton se Sheshi, prokurori i krimeve, ka kallësuar drejtuesen e institucionit Genta Sula dhe antarët për falsifikim të dokumentave dhe shpërdorim detyre. Sipas Sheshit, në letrën e dërguar prokurorisë më datë 22 janar të këtij viti, theksoi se prokurori ka qenë ish bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit, por edhe pjesë e degës së hetuesisë së Fierit, që nga viti 1979, dhe këto dy konkluzione janë të rreme, thot antari i KNP-s. Unë kam deklaruar dhe rit deklaroj në përgjegjësinë time ligjore se nuk kam qenë asnjëherë në jetën time as bashkëpunëtor dhe as antar i sigurimit.